wives, and sisters. We are half the world. Ne jemi gjysma e botës. Në moton ne jemi gjysma e botës, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë uroi sot 8 marsin për të gjitha gratë. Mesazhi është përcjell në ditën ndërkombëtare të grave nga e ngarkuara me punë Leila Moses Uans, e cila e vë theksin tek roli i rëndësishëm që gratë luajnë në ambasadën e SBA-s në Tiranë dhe në botë. Ajo thot se në staf ka shumë gra e të gjitha bashkëpunojnë, frymëzojnë dhe çojnë përpara ide. I am Leila and I am proud to lead US Embassy to. Unë jam Leila dhe jam krenare që drejtoj ambasadën e Shteteve të Bashkuara. Jam në një ekip ku më shumë gra se asnjëherë tjetër janë në krye të seksioneve. Çdo ditë ne punojmë së bashku, ne frymëzojmë dhe çojmë përpara ide. Ne jemi kolege, nëna, bashkëshorte dhe motra. Përgjatë gjithë muajit mars, ambasada e SBA-s do të ndaj histori të tjera të grave të cilat kanë sjellë ndryshim. Zyrtarisht, dita ndërkombëtare e gruas u vendos në Shtetet e Bashkuara më 28 shkurt të vitit 1909 nga Partia Socialiste Amerikane, që atë ditë organizoi një manifestim të madh në të cilin kërkoi e drejta e grave për të votuar.